nga 170.000 në 183.000 në vitin 2021 nga viti 2018. Pra 6.2% rritet punësimi në administratën publike vetëm sepse viti 2021 ishte vit elektoral dhe ju ju interesonit të shtonit njerëz të punësuar me kontratat përkohshme në shtet për të garantuar blerjen e votës në një mënyrë formale. Ndërkohë që sektori privat që duhet jetë kryesori, ai që duhet ketë rritjen më të madhe, aty ku duhet jetë punësimet më të mëdha, u rrit në të njëjtën periudhë vetëm me 2.4%. Për të kuptuar se si e keni shëndruar administratën publike.